Presidenti i Republikës Ilir Meta i ka bërë apel parlamentit të rishikojë marrëveshjen për menaxhimin e parkut kombëtar të Butrindit, duke këmbgulur për nevojën e një komisioni të posaçëm për këtë çështje. Gjatë komunikimit me gazetarët, Meta theksoi se problemi më i madh i kësaj marrëveshje është fuqia vendimtarëse, e cila nuk i takon shtetit, por i jepet Fondacionit Shqiptaro-Amerikan për Zhvillim. Presidenti i Republikës nuk është kundër formave të bashkëpunimit shtet-privat, apo përmes strukturave të shoqërisë siç janë edhe fondacionet. Aq më pak kur bëhet fjalë për Fondacionin Shqiptaro-Amerikan për Zhvillim, por nga ana tjetër është papranueshme logjika që për një pasuri të kësaj natyre, si Butrindi, në zonën ku ndodhet dhe me vlera kaq të larta e me rëndësi për historikun, origjinën dhe trashëgiminë kulturore ndërbreza, shteti të heqë nga çdo përgjegjësi dhe autorizon një fondacion të dedikuar. Kreu i shtetit ka ngritur pikpyetje edhe për zonat e parkut kombëtar të Butrindit që nuk janë përfshirë në këtë marrëveshje. Nëse jo, dhe janë lënë jashtë disa zona në Butrind, cili do të jetë destinacioni i përdorimit të tyre, apo niveli i mbrojtjes së zonave pasuri pronë publike e palueshme të lëna jashtë administrimit sipas kësaj marrëveshje. Nga ana tjetër, kreu i shtetit Meta ka injoruar padin ndajti në SPAK, e cila është depozituar nga ish deputeti Halit Valteri. Lajme absurde si vetë personazhet që i njihni të gjithë, nuk kërën asnjë shpërqendrim. Ky është një sistem që do shkundet nga themeri duke nisur nga 25 korriku. Për 24 korrik ne do të bëjmë detyrën. 24 korrik Meta të largohet nga presidenca dhe e ka bërë të qartë se do të kthehet aktiv në politikë e prioritet për të do të jetë betejë kundër qeverisë.